Suedia dhe Finlanda kanë përgjigjur udhëzimet për qytetarët e tyre se si të mbijetojnë luftës, ndërsa aleatët e NATO-s porrisin masat e mbrojtjes në sfondin e konfliktit në Ukrainë. Të dy vendet ju bashkuan aleancës transatlantike në dy vitet e fundit, pasi Rusia pushtoi fshinjin e saj. Shumë vende evropiane që atëherë kanë rritur shpenzimet ushtarake për të forcuar sigurinë afatgjat në rajon. Broshurat e shpërndara në miliona familje në vendet nordike përfshin udhëzime se si të përgatiten për efektet e konflikteve ushtarake, ndërprerjet e komunikimit dhe ndërprerjet e energjisë elektrike, si dhe ngjarjet ekstreme të motit. Nga grumbullimi i ujit në shishe dhe produkteve sanitare deri tek rritja e produkteve ushqimore në shtëpi, autoritetet qeveritare ofrojnë këshilla se si banorët mund të përballojnë situatën në rast lufte. Broshurat përfshin gjithashtu këshilla për prindrit, duke udhëzuar ata të ruajnë pelena, ilaçe dhe ushqim për fëmijë. Qeveria suedeze do shpërndaj broshurat për 5 milion familje gjatë një periudhe 2 javore, duke nisur nga 18 nëntori. Versioni i 5 i broshurës suedeze, i cili u botua për herë të parë në luftën e dytë botërore, do të vendosë theksin tek përgatitjet për luftë. Versioni digital i broshurës i lëshuar në tetor është karkuar rreth 55.000 herë. Broshurat e reja përfshin këshilla për evakuimin, si të ndalojë gjakderdhja, trajtimin e ankthit, si të flitet fëmijëve për luftën dhe si të mbështeten anëtarët veçanërisht të cënueshëm të popullatës. Ministria e Brendshme e Finlandës lëshoi gjithashtu udhëzime të reja për krizën, duke u dhënë lexuesve këshilla se si të përgatiten për ndërprerjet e gjata të energjisë, ndërprerjet e ujit, ndërprerjet e telekomunikacionit, ngjarje ekstreme të motit dhe konflikte ushtarake. Më herët udhëzimet e kohës së luftës i përditësuan edhe Norvegjia dhe Danimarka.